meditojnë në krijimin e qeve dhe tokës, se pasha Zotin, çdo njeri, sa do dituri të ketë, i cili me ndonë thellë në krijimet madhështore të Zotit, duke filluar me qejt edhe me tokën, edhe me yjet, edhe me planetet, dhe me galaktikat, dhe me tokën, dhe me djelin, dhe me hanën, dhe me malet, dhe me kotra, dhe me detet, dhe me oqeanet, do tjetë besimtarit pa diskutushëm. E si mund t'ja humbi sundusi i madh, i miri i madh, ai që na ka dhënë neve mirësi pa fund, ai që na ka përkëdhel dhe mbulu me të mirat e tij, si mund t'ja humbi njeriu gjitha këto që thami ka dhënë falas? Inna alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah, wa man yudlil fala hadiya lah. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa nashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. وحبيبه وقليله وصفيه من خلقه أيها المؤمنون أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله وتقدست اسمه فلندروي مفون تمادين زوتي شوفشين فال الافدروي مادروي مده فلندروي ماتي سيلي نكريوي الحمد لله نبوري بري نيرزه dhe falënderimet pa fund me për të që në bëri për i muslimanëve dhe muslimaneve, për i besimtarve dhe besimtareve. Falënderimet ma dhitë Zotë pa fund, që në kam buluar neve me të mirat e ti, që kur në kryojnë barqet e nënave tona. I shofshim falë të ma dhitë Zotë dhe i lutë në gjumah, kjo mirësi dhe këto përgëdheli të mirësis pa fund me ti të në vazhdojnë neve në këte botë dhe në botën tjetër kur të të shkojmë të kaj. Amin, ja Rabbel Alamin. Lezër motrat ndëruara, gjumaja, si gjuma, e ka beku i madhi Zot. Përndaj me drejtë, profeti Alehi Salatu e Selam e ka quajtur gjuman dita mëj mire javës. Nga jërë ndodhë me musiman dhe musimanet, që duke qenë se bëhet e përjavshme, nuk duhet t'ja humbi masaj asnjëherë vlerat, mirësinë dhe domethënien që ajo i ka. Kush e ka obligim me ardhmën në xhumë? Në xhumë e para e ka obligim çdo mashkull, i cili i thot vetes musliman. Ka kaluar moshën madhore, pra ka hyrë në moshën e pjekurisë, edhe nuk ka justifikim, pra nuk është musafir, edhe nuk është i smur, pra ka mundësi që të vi. Në kohën tonë, apo në vëndin tonë dhe në disa vëndet tjera të botës, korespondon shpesh puna me gjuman. Kjo është i sprov tjetër që nuk ka qenë në atë kohë, kur fukahat dhe juristët e islamit kam përcaktu kushtet që duhet vishë. Pra më qofë se të kap një nga kushtet, ti nuk vjen se je i smur apo je musafir e me radhë. Sot është i problematik tjetër që është tuar, që korespondon puna me gjuman. Inshallah, Zoti i madhja letëson atyre që s'kan mundësi, por që neve në mënyrë jot nga dalt, po të shpejt, duhet të kërkojmë me ngulm që të ketë një ligjë, apo që të implementohet një ligjë që një orë për gjumat, gjitha të që janë punë, qofë shtetërore dhe privat, kënë drejt në tyre që i orë t'jenë pushim, dhe t'a plocojnë atë mbrapa. Këtë ishte i zgjidhje, po inshallah me lejen e Zotit madh duhet ndjek me shpejtësi, jo me ngadalë, se xhumaja është aq e vlefshme sa po të hikoj xhumat, hikën dy, hikën tre, rrezikon pastaj me fen tënde. Nuk është i gjithë si namazet e tjera javore që ti nëse ke mundësi vjen xhamim, nëse s'ke mundësi e fal në shtëpi. Xhumaja ka i specifik, prandaj xhumaja është quajtur festa javore e muslimanëve. Se i ka urdhëruar i madhi Zoti me umbledh. Idha nudje li salati mi jo mil gjumatu fesau ila dhikrillahi u dherulbeji. Kur thiret e zani për namazin e gjumas, lejet gjdo pun ka dhënë gjdo trekti. Dhe nuk shkohet thot për gjuma, po nëzitohet për çku për gjuma.
Zoti edhe fjalët që i ka zgjedhur, i ka fesau ila dhikri la, nuk do thot me shku me ecë për gjuma. Ka thon me nxitu, pra shpirtërisht, mendërisht, me i dhën vlerën, kur thot për shembull për dynjan, për riskun, fem shu fimena kibiha, ecni në gjitha anët e tokës kërkoni risk. Kur ka thon për gjuma, ka thon fesau ila dhikri la, shpejtoni, nxitoni për të përmend madhin Zot sa ty është shpëtimi. Ja ju e ledhina amen u thkuru Allah e dhikran këthira vëse bihu bukratën u asila. O ju që keni besu përmendin i të madhin Zot shpesh dhe gjithmonë më njëzë dhe mbrëmje. Pra gjumaja është festa javore. Gjumaja i ka të mirat e jash zakonshme në këtë bot. Gjumaja nuk mbyllet me vdekje në vazhdon. Gjumaja do jetë dhe në gjenet. Nga mirësit, djetarët e islamit kam përmbledh 60 mirësit gjumas, që ne si themi do të sot. Po ka përmend, 60 i kam përmend djetarët mirësi të ditës gjuma në gjitha dimensionet e veta. Për nga vlera, një nga ato ka thonë profeti alejhi selam, ka thonë ditën e gjuma. Ka i qast në të gjuma nga mëgjesi deri sa të përëndoj djeli, që Zoti nuk e kthe mbrapsh, që ofse të qilon e i qast, dhe ty po lutesh, nuk thejet lutja mbrapsh. Vetëm gjuma, nuk është në ditë të tjera. Ditë të tjera janë lutje si gjithmonë. Ka dhënë gjuma, me të bekuj madhi Zot, në të qast që është këtë qast që të kapë në gjuma, ti të u lut, lutja mbaroj 100% e pranume. Tu djetarët kanë folë dhe kanë thonë, kur është? Disa kanë thonë është kur imami është duke folë dhe eri sa mbaron namazi. A, të duan që bëjmë në fund, nuk e bëjmë pa qëllim. E bëjmë që inshallah i madhi Zot tjetë ajo koha që lutjet nuk kthehen mbrapsh. Dhe e dyta, kanë thonë nga namazi mendohet që është koha nga mbas namazit të ikindis dhe eri sa perëndon dielli në akşam. Por transmetimi i sakt nga profeti alayhis salam është më i sakt dhe i padiskutueshëm që është një kohë që po të kapi i madhi Zot në atë kohë duke ju lutur dhe është ai çast duaja shkoi. Prandaj dita e xhuma nuk nënvlecohet. Dita e xhuma ka peshë të madhe. Dita e xhuma ka vlerë të madhe. Kan thon lum për muslimanët që nëse kanë njaf për ta dhënë sadaka, të mençurit dhe dietarët prej tyre japin xhuman. Se ka më shumë shpërblim ke i madhi Zot. Kan thon siç është xhumaja, siç është Ramazani, muaji Ramazanit, në krahasim me muajt e tjerë, është krahasimi i ditës xhuma me ditë të tjera. Për nga pesha, për nga vlera. Prandaj tregohen dietarët e mëdhej, çfarë gjeshin shpinë i diçka ditë xhumaje, fsheta s'pa e kuptou kush, u mundojshin derisa ju zbarte pastaj dhe gjeshin ku t'japin ai ushqim, në sadaka, në i të mirë ditë xhumaje se e kanë ditë që e shuh fishat të i madhi Zot pafund. Xhumaja zon në mvlecuar në çfarë? Nuk do në mvlecuar vëllezër dhe motra të nderuara në pastërti. Nuk do të nënvlecuar në erat e mira. Ka thonë profeti alayhis salam, në një rast kush lahet ditën e xhumah. Maksimumi i xhumas është që të bësh larje të plot. S'ke mundësi për arsye të ndryshme, duhet të marrësh abdes. Kto janë dy skambe jashtë kësaj. Pastaj thot sipas mundësisë, atëherë njerëzit kanë pas pak mundësi. Ka thonë sipas mundësisë lyhet me erat e mira që mund i ketë, nëse i ka. Dhe ka thonë niset me seriozitet. Dhe niset me njet dhe niset në kohë, se vëllezër motrat nderuara, nuk është i soj ai që vjen para në gjuma, ma te që vjen dhe logarit, kur fillon gjumaja kaq, sa minuta mund të shkoj kaq, të kap namazin, edhe kur vje pak para, rrje t'i ke dera, deri sa filloj namazin me vrap. Ndodhë shpesh kjo, ose këtu unë zdigjo këto që qofë bronda jo ishala, po jash dhe mund ndodhi, nuk e di, po, ankohen në përbot nga kjo. Shkojmë gjuma sepse bëjmë i mua betë ati. Kemi ko. Tani me thonë drejtën, kjo është defekti ati që flet. Se kur flet gjo dhe tjetëri s'ka kombet në gjuma, fillon mua betin. Po po themi, si do që të flasja i që flet hutben, ti ke amanetin tënd. Celulari nuk hapet në gjuma. Po si s'hapet se mbje kryeministri me të ra mbreti botës. Kushdo me qenë, se ke shku ke i madhi Zot, ka thonë, kush është ai që shkon të pastrohet, lyhet me erat mira, dhe nuk i bezdis dhe i mërzit tjere, dhe nuk i ndan ato në mes duke i hyrë,
mes tyre duke i shqetsu, pra i fal Zoti nga xhumaja në xhuma. El xhumatu ila el xhumatu mukaffiratun lima bainahun, nga xhumaja deri në xhuma falen gjithë gjinavet. Në një rast ka thonë, i shton Zoti kur i përsos gjitha këto dhe 3 ditë falje plus. Se nga njëherë harrojmë që kemi hapur të madhin Zot. Asi i ra një me peshë celularit. Gjithë me peshë botës më umbledh mos hap. Me të shqetsu kur shtet mos i fol. Për nga serioziteti, se humb shpërblimin, ka thonë miras del pa xhuma, kanë thonë dietarët, jo se dole pa xhuma vare, dole pa shpërblimin e madh xhumas. Dhe pastërtia, pse thot lahet, qofse s'ka mundësi merr abdes, je në punë për shembull. Mos u çudit, do t'i marrësh i pal çorape me vete. S'ka as i gjë. Kur i vesh mëngjes ato për punë, i ke i pal tjera për xhuma. Pra më qofse s'ke mundësi që ti të kesh vënë një dordorant të mirë, për shumë arsye, të paktën mos i shqetësosh njerëzit që i kemë xhuma me një aromë jo të këndshme. Se po i shqetësove, i ke nga shpërblimi. Vend më arë me morë bekimin e të madhi Zot në xhuma, merë hidhrimin e ti. Se Zoti i donë besimtarët që ti japin knajsi dhe lumturi njëri tjetër dhe në veçantin xhuma. Prandaj kjo pikë është me merak. Kush pastrohet, kush hedh thot aromën e mirë, kush vjen herët në xhuma, ja fal i madhi Zot gjinafet, përveç ka thonë, duhet i largohet gjinafeve të mdhaja. Ja, pra falen gjinafet e vogla. Gjinafet e mdhaja kanë nevojë për tobe, për kthim ke i madhi Zot dhe dua shumë që me ju largu. Kurse të voglat, elhamdulillah, është mundu shejtani mallkum gjithë javës me të humb ty, të nderon i madhi Zot vetëm i xhuma. Tjerat pastaj namazet që i ke, mirësit që i ke, ti shton grada i plot fuqishmi ty. Me lejen e të madhit Zot. Dhe mirësit e xhumas nuk mbarojnë nga të gjitha dimensione. Sa ka thënë profeti, dita më e mirë që lind dielli, elhamdulillah. Mos harroni vëllezër motrat nderuara me shtun xhumas salavatet për Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Qa janë salavatet me thonë Allahu me salli o sellim ala nebijina Muhammed. O Zot më shiroje profetin Muhammed. Salavat kjo do thot. Ka thonë men salla aleje salatën sallallahu aleyhi bihash. Tha kush bën një salavat, pra thot o Zot më shiroje Muhammedin aleyhi selam. Thot profeti Zot i gjithësis e më shiron 10 herat person që po e thot këte. Dhe në veçanti ka thonë profeti aleyhi selam, në veçanti salavatet e xhumas më paraqiten mua, Allahumme salli o sellim o barik ala nebijina Muhammed. Ditë në xhuma, ja qojnë engjil me porosit veçan salavatet e jumetit vetë. Kjo është e garantume, e mbarume. Xhumaja ka shumë begatine, këto do të ndalojmi për këtë botë. Ai që begat, vla, dhe motër e nderuar është xhumaja, sa ndodhë, për shembull, gjithë jemi udhëtar nga kjo botë, ndodhë që me vdek natën e xhuma ose ditë në xhuma, çfarë ndodhë? Çfarë ndodh me njeriu kur e jep shpirtin, do vazhdoj jetën e berzahut, jetën e varrit që quhet. Shpirtërisht, ditën e gjykimit ringjallet përsëri me trup, siç ka thënë dhe majtë që i shtrive do t'i kesh siç i ke pas gjatë dynja që 7 miliardë si kanë asnjëri i soi. Por, nga çasti që vdes derisa të bëhet dita e gjykimit, është jeta shpirtërore apo e berzahut apo e varrit që quhet. Aq e nderuar është dita xhuma. Sa ka thonë profeti alayhis salam, kush vdes natën ose ditën e xhuma, wa qahu Allahu min fitnatil qabr, sa e ka shpëtuar i madhi Zot nga belat e dënimit të varrit. Kjo do thotë që sa më shpejt ha kur po vdesim xhuma. Kjo do thotë kur të vi, inshallah i madhi Zot na e sjell me iman e me besim, se duhet kuptohemi mirë kur flasim. Sot o xhuma thon duket e paska imomi që me vdek sot, nuk është kjo. Kur ta ketë shkrujt i plot fuqish me Allah, nuk do thot gjo vetëm gjumaja, se mund të ketë një zullum qartë madhë që vdes për gjuma, s'ka pik vlere. Kur e këndërtu jetën, je mundu në rrugën e të madhit Zot i qofshin fal, atëherë Allahu Gjeldeshanu se duhet në gjitha dimensionet me të ndimu i madhit Zot. Tregojnë për Ebu Hanifen rahimahullah që dil të mëngjes dhe gjumas, dhe ku të gjetën e i dvarëfër, ose ku të gjetën e i person të ja ipte sadakan dhe të bote i vepër të mirë duke bote salavat, në xhuma. Ebu Hanifja i madhë, i jumejtit islam, djetari i madhë, dhe ne duhet marim nga djetarët, sa i tha i dite nëna vetë, djetari më i madhë i kohës, shikoje, në lidhje me Ebu Hanifën kanë qefë të themë këtë,
I tha i ditë nëna vetë, tha, më thuj pësi është kjo çështje fetare? I tha ky kështu, ti s'din, i tha, nëna. Po të tha nëna s'din, ti du të mi thonë, po nuk di. Mbaroj, apo baba. Mosu ish i dishëm para babës e nënës. E bua Anivja gjithë bota, i thoshte, si është kjo çështje fetare? I thoshte, ashtu thote po. I tha nënës vetë, kështu është nënë? Tha s'din ti. Tha nuk di. Tha do shkoj të pyes filanin. Ai që do të më pyet nëna vetë ishte një tip kështu i devotshëm, po s'ja kishte iden nga dituria e madhe e Buanives. Mund të llogaritet nxënësi i nxënësave të nxënësave të Buanives. Tha nën, do më pyet atë po, mirë e ke. Kur do më shku, tha mbas ditë bir. Ai më përgjigje, jo ti. Edhe i shkoi e Buanifja e takoi. Tha do më har nëna me të pyet. Tha hasha lillah. Nëna jote më pyet mu, un klasmar ti lart, tha kshu është. Kur do nëna më bëj gjë, kam mbaru, nuk do të më aprish Terezin. I thot ky tani e Buanives, çfarë ti them? Tha ti thosh atë që i kam thonë, se kshu është. Dhe shkon nëna mbas dite e Buanives si pafajshëm me atë, përdore. Dhe e takojnë. I thot ajo, ky djali im s'din. Ai u dridh. Dhe e Buanivja tha s'di. Subhanallahu el-Azim, respekti i madh për prindrin. Tha ty të pyes se këty kam besim se ti je i devotshëm. Tha çfarë pyetje është ai? Ishte në rol ai. Tha çfarë pyetje ke? Tha kam këtë pyetje, më thuaj ti çik. Dhe ai i tha siç i tha e Buanifja. Tani tha u binda. Po më duket se di kanë një çik çunim. Kështu kanë qenë kollozët e mëdhej të diturisë islame, të mirësisë islame. Hyi herë në xhami e Buanifja rahimullah. Kam qejf ti them këto për kulturë. Tha hyri në xhami dhe dy dietar ishin aty. Kur hyri, tha njëri, ky është dietari më i madh i këtij vendi. Kurse ai tjetri, që me qenë ne me thonë ai, po pse ne kush jemi? Jo. Tha si the? Tha hyri njeriu më i dishëm i vendit ton. Tha jo, ka hyrë njeriu më i dishëm i gjithë botës në xhami. Ngreje tjetrin, o vlla, o motër e nderuar, ngreje tjetrin. Thuaj fjalë të mira se të ngren Zoti ty. Dhe i thotë, po prap ky i pari, tha ashtu është. Tha si shpjegohet që e bua Anifën, ka njerëz që flasin keq, po për Zotin s'kam parë herë me fol keq, ai për dikon tjetër. I thotë ky prapë i dyti, tha pse, ai është padijshëm e kujton ti e bua Anifën që se vapet që i bën për Zotin, ti hikin me fjalët, me shajtë, me përgoju të tjerët. Kështu që vëlla dhe motër të begatoft i madhi Zot, duhet patjetër që minimumin ditën e xhumah, me pas një sjellje, me pas i moral, me pas i kulturë, me qeni drejtum sakt, me bo salavate, me dhonë sadaka, sa të kemi mundësi, me lejen e të madhit Zot, me ju lutë Zotin me na falë gjinafet e javës, është gjohë shumë e madhe, gjatë qitë javës shejtani malku me keqa e nefësit të cytë, që ofse kera me ne i gjinaf, jo me thonë që do bëj gjinafe se më falen gjuma, jo se së të falen ashtu. Por më që ofse kera më gjinaf duke u përpjek, mos me e borë atë, dhije se do të fali i madhit Zot. Ka që begatshme është. Ka ardhë i erë Gjebrail Emini dhe këtu e mbyllim. I tha o Muhammed, si e gjetët gjuman në tokë? Ka thonë të begat o Gjebrail. Tha më e begat është o Muhammed më gjenet. Tha pse? Në gjenet tha quhet jo mul mezit. Thot Zoti Kuran, u alejdejna mezit. Lekum ma të sha unë e fiha. Për në gjenet, ju do të keni qëfar të dëshironi. U alejdejna mezit. Te kun thot Zoti ka dhe më shumë. Pra ju do keni çfarë doni në xhenet, tek un ka dhe më shumë. Tha në xhuma xhenetit, vazhdon fama e xhumas deri në xhenet. Në xhuma xhenetit, sikur dëshmi i thon Xhebraili këto që i keni këtë botë janë vogla. Pse Xhebraili tha, çfarë ndodh në xhuma në xhenet? Tha në xhenet kur besimtarët i kanë dritshuar i madhi Zot. I ka begatuar ato në të gjitha dimensionet që mund të përfshihet begatia dhe mirësia. I thret një zënë gjenet, ja ehlel gjenne, inna Allahe të bareke u të ala, jes të zire kum. Tha i madhi Zot ju kaftuar jume, është a i që ju pret, mik pritësi. Subhanallah, al-adhim, gëzimin e besimtarve, me shku e po femra qofshin gjenet, veshin në ditë robat më të bukra që i kanë gjenet, zbukurohen me zbukurimet më të mdhaja që i kanë, dhe shkojnë në fushën e fjah, në cilën e ka pregatit i madhi Zot me i prit besimtarët e ti. Pa dit ato me detaj se çfarë do të ndodhë në të qast. Vetëm kanë shku kemi prit si i madh. Nuzulan min gafuri rahim, thot Kurani. Mik prit si, falsi dhe mëshirusi madh.
shkojnë dhe gjithë se cili e kishte vëndin e ti ku do ullte me emrin e ti. Dhe besimtarët e knashur që tashmë vetë Zoti i gjithësis i kishte afruar ato dhe i kishte marrë mikpritjen e ti. Duke ndenjur të qetë, duke biseduar me njëri tjetrin, si që kanë shpjegu djetarët e mdhej nga hadithet e saktat profetit alejhi selam, vetëm kur subhanallah el adhim, i lartësuar qoftë krijuesi i madh i qiejve dhe i tokës, siç janë duke ndenjur me kokat drejt, vetëm kur për nga drita, për nga madhështia, për nga fuqia dhe pushteti i madh i sundusit gjithësisë absolut, gati sa skaluan verbim, kur e ndjen ato pa e ngretur kokën akoma, për nga drita e madhe dhe mallëngjimi i madh që i kaploi. Sepse vetë sundusi i madh i gjithësisë, siç ka thënë Enes ibn Malik, do t'i paraqitet thot besimtarve që hynë në xhenet çdo xhuma për ta shikuar. Dhe siç janë akoma kokat i kishin pa i ngritur e ndjen dritën, prezencën e të plot fuqishmit të qiejve dhe tokës, sundusi i madh i gjithësisë i thot diçka ajo bëu dhe ajo bëhet. Fe subhanallah el adhim, i lartësuar dhe i madhëruar është ai. Pa e ngritur kokën vla dhe motër të begatoft i madhi Zot, qenja e kishte ndjerë prezencën ati. Se në ato qaste mëndja, në ato qaste shpirti, në ato qaste zemra, në ato qaste shikimi, në ato qaste dëgjimi, në ato qaste trupi, në ato qaste duart, në ato qaste këmbët, në ato qaste vetë gjaku që shërkullon trupin e njëriut, 100 miliard qeliza që i ka njëriu e ndjen prezencën e ati që i kishte krijuar dhe thënë më troç dhe më qartë, kishin kohë që e ndjenin mallin dhe përmallimin për atë që i krijoi. Dhe pa e ngritur kokën e ndjeu qenja e çdo kujt krijuesin e madh vetin. Siç ndodh vëlla dhe motër të begatoft i madh i Zot që e ndjen nga afër dhe pa e parë prezencën e nënës dhe të babait. Kur nëna vetëm të kanë mbajtur në barkun e saj, kur krijuesi i madh i qiejve dhe i tokës ka krijuar ty çdo detaj. Ja ju el insanu ma garreke bi rabbikel kerim. O ti njeri që të mashtroj kundrejt Zotit tënë, thot Kurani që është bujar i madh, të krijoj, të përsosi dhe të orientoj në barkun e nënës në formën që ai dëshiroj të krijoj. Çfarë do t'i themi pra? Dhe e ndjen gjithë secili nga banorët e xhennetit. Pa e ngritur kokën për nga madhështia, për nga fuqia dhe për nga pushtetit dëgjojnë që e i fletë për herën e parë. Ejnë e i badi e ledhine e tha uni bilgajbi o le mjera uni. Tha ku janë ato të cilët më kanë adhuruar mund dynja pamparë. Si kur desh me thoni madhi Zot ku janë ato që më kanë besuar mu si i kisha dhënë argumentet e pa fund me qejve dhe tokës, më kanë besuar mua nga Kurani vam lartë, më kanë besuar mua nga profetë të Zotit. Më kanë besuar mua nga Nuh a.s., më kanë besuar mua nga Ibrahimi a.s., më kanë besuar mua nga Ishaku a.s., më kanë besuar mua nga Ismaili a.s., më kanë besuar mua nga Jakupi dhe Jusufi a.s., nga Musai dhe Haruni a.s., nga Dauti dhe Sulejmani a.s., nga Zekeria dhe Jahjaj a.s., dhe nga Isa dhe Muhammed Mustafa a.s. Ku janë, thot, njerëzit e mi që madhurun pampar, po panë miliardat argumenteve të mija dhe mbesun, dhe mdeshën dhe madhurun, dhe këtu shtangën gjithë ehlul gjenne, këtu gjithë njerëzit e gjenetit nuk flasin. Dhe aty Zoti, me butësin e ti, me mirësin e ti, i thot, Esselamu aleikum ehlul gjenne. Dhe pashja i me qofë mbi ju, o banor gjenetit. Dhe i kthejen një zëri, pa gabur as njëri, thënë Allahumma ente selam wa minke selam te barek te ja dhe lgjelani wa likram. Tha o Zot, i thënë banor të jo kriminele dhe zulumqarët që flasin e mërët islamit, la dhe motër të begatofti madhi Zot që jenë gjami isha Allah i sinqer gjithë se cili prej nesh, qa i thënë Zotit madhë botrave në ato qaste, Allahumma ente selam wa minke selam te barek te ja dhe lgjelani wa likram. O Zoti e paqe, nga ty vjen paqe, ti e Zoti i lartësisë dhe i madhërisë. Kush guxon Zoti që është i paqshëm dhe nga ty vjen paqja, që janë ato pseudo musliman, ato do t'i ketë kaplu laneti Allahut xhelleshanu mallkimi i tij. Një njerëz që s'është i paqshëm dhe nuk e ka kuptuar Zotin si të paqshëm dhe nuk jeton me paqe, nuk hyn dot në xhenet. Gjithë ato që kanë në xhenet kanë qenë njerëzit e sinqertë që kanë adhuruar Zotin e gjithësisë me sinqeritet
Dhe gjëja që kanë shpirt dhe në zemër e kanë njohur Zotin e tyre si mëmëshirues, si mëshiruesve, si mëshiruesi, si mëshirëbërësi, si i dhëmshuri dhe i drejti, si i paqshmi dhe i dashuri, si i buti dhe i miri, dhe kanë njohur atë si i paqshmi. Dhe i thojnë atë që themi ne mbas çdo namazi, Allahumma ente selam, minke selam, te barekte ya dhel jelali wal ikram. Zoti e paqja, nga ty vjen paqja. Por zullumqjarët derisa të bëhet kiameti, do ketë nga ato që flasin në fenë e paqes dhe në veprën e terrorit. Do ketë nga ato që i shtyrin për t'i bërë këto vepra. Por këto gjëra as pak nuk kanë vlerë, nëse vlla dhe motër të begatoft i madhi Zot me çdo të mirë, këto s'kan vlerë fare nëse Allahu do na çojë në vend xhenet. Allahumma ente selam, minke selam, te barekte ya dhel jelali wal ikram. I thojnë besimtarët. Thot Zoti gjithësisë, hadha yawm el mazid. O njerëzit e mi, kjo është dita që shtoj të mirat. Kërkoni çfarë doni. I thojnë i madhi Zot, na i zbardhë fytyrat tona, na ngrete gradat tona, na dërgove në xhenet, na shpëtove nga zjarri i xhenemit. I madhi Zot, çfarë të kërkojmë më? Tha hadha yawm el mazid. Tha kjo dita që shtoj unë mirësitë e mia pafund ai rove vetë, kërkoni. Dhe thojnë dietarët se e kanë shpjeguar, bindë dakord në një fjalë të përveçme. O Zot, jemi të kënaqur pafund me ty, kënaqur dhe ti me ne. Dhe i thot Zoti gjithësisë, kad raditu. Kad raditu ankum wala askhatu ba'dahu abada. Tha o njerëzit e mi të xhenedit, jam kënaqsh me ju dhe në përjetësi më nuk hidhrohem me ju. Hadha yawmul mazid, vazhdo Zoti gjithësisë. Hadha yawmul mazid fas'aluni. Tha kjo është dita që do shtoj, çfarë do shtote më? Tha kjo është dita që shtoj, lutuni. Dhe vazhdoni madhi Zoti qofshin fal, duke i bërë mirësi dhe duke i nderu banorët e xhenetit derisa bin prapë dakord i madhi Zot, po kuptohet me turp. Është gjë e madhe shumë, kuptohet me turp. Thojnë o i madhi Zot, atëherë na mundso ta shikojmë madhështinë tënde. Fa subhanallahu al-azim. Kryesi i madh i qiejve dhe i tokës, i plot fuqishmi, El-Jabbarul Aziz, i gjithfuqishmi dhe i gjithpushtetshmi. El-Malikul Quddus, sundusi i madh dhe i shenjti. El-Khalikul Bari'ul Musawwir, kryesi shpikësi dhe formësuesi i madh, emrat që i përmend Kurani në famlart. I shfaqet besimtarëve tin në xhenet. Wallahi, në zemrat e çdo personi skalitet i dashuri. Thot profeti alayhis salam, kur e shikojnë, te transmeton muslimin hadith sakt, tha kur e shikojnë se çdo besimtar i sinqert me të madhin Zot që e krijoi nuk vjen askënd. Po thot është tjetër ta besosh kështu siç e besojmë ne. Tjetër kur e shikojnë, thot pasha Zotin, nuk i ndahet më dashuria e pafund për krijuesin e tyre për ta parë prap. Kur e shikojnë, për nga madhështia dhe madhëria i krijohet i dashuri që nuk mund përshkruhet më me fjalë. Dhe mbasi Zoti Gjellëshalu vendos pengesat e ti prap, gjithë se cili i shala për i nesh, thejmë se i shala shpërsejmë që këmë gjenet. Gjithë se cili dhe me këte mbyllë e merë Zotin veçan ti, Zoti që si zdaj. Qa i thot? La ilaha illallah. Ha, o filan, gjithë se cili që këmë gjenet. O filan, thot po Zotim, ha të kujtojnë në dy nja kur ke bërë këtë gjinaf? Dridhët personi, po Zotim, po në këtë kohë që ke bërë këtë gjinaf, edhe unë të shikoja, po Zotim, po në këtë kohë që ke bërë këtë gjinaf, dhe kujton njeriu me disa, jo gjitha, me disa nga gjinafe që a i ka bërë. I thot, besimtari, kokull, Zotim, thot, po robim, am ke falë. Gjithë ke falja dhe ke mshira, është cilin e përshin mshira dhe falja, Allahut ka shpëtu. Tha i madhi Zot, kryusim po, am ke falë. Tha bi maghfirati belek të menzilet të ke hadha. Tha u robim se ke kuptuar akoma që më gjennet ke ardhë me faljen time. Po Zotim, po u trëmba, thot. E ishala Zotim gjithësis në i falë gjitha gjinave dhe son, dhe na mundëson të ndjejmë knajsin e pamjes madhështisti. Amin, ja Rabbel Alamin. E kullu ma të estemi'un, rës takfirullahi li, wa lakum, wa lisa iri l-muslimin. E lajnë ahsen el kelami, o blagan nidham, Kelamullahi il-Melik il-Aziz il-Allami, i madhi Zot të qofshin falë, na i falë gjitha mëkatet e jetës tonë. I madhi Zot na falë ne, familje tona dhe gjithi metin e Muhammed Mustafa a.s. Fali më shiroj dhe begatoj në gjitha dimensionet babalaret dhe nëna tona.
I madhi Zot Arsimoj të bëjt moralshëm, fali dhe më shiroj të rinjtë dhe treja tona. I madhi Zot bëjt djetar dhe afis Kuranit famlarë të fëmitan. Ru i madhi Zot ato nga çdo e keqe. O i madhi Zot na mundësot të mbyllim jetën me besim sinqer dhe me fjallën La ilaha illallah. I madhi Zot na jep gjennetet e firdeusit, na rrin nga zjarri i tmerrshëm i xhehenemit. I madhi Zot, nëse jemi në xhennet, na mundson ta shikojmë bukurinë, lartësinë dhe madhështinë tënde. Ti je më i bukur, ti je më i lartë, ti je më i miri, të qofshim falë o Zoti ynë. Ibadallah, inna Allah yamuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wa qimis salah. Meditojnë në krijimin e qeve dhe tokës, se pasha Zotin, çdo njeri, sado dituri të ketë, i cili mendon thellë në krijimet madhështore të Zotit, duke filluar me qejt edhe me tokën, edhe me yjet edhe me planetet dhe me galaktikat, dhe me tokën dhe me diellin dhe me hënën, dhe me malet dhe me kodrat dhe me detet dhe me oqeanet, do të jetë besimtar i padiskutueshëm. E si mund t'ia humbi sundusi i madh, i miri i madh, ai që na ka dhënë neve mirësi pafund, ai që na ka përkëdhel dhe mbulu me të mirat e tij, si mund t'ia humbi njeriu gjitha këto që thami ka dhënë falas.